Luiz Ejlli, fituesi i edicionit të dytë të shtëpisë më të famshme në Shqipëri, është rikthyer dhe menjëherë ka sjellë ndryshime në atmosferë dhe dinamika mes banorëve. Pas së hyri gjatë spektaklit, Rogerti u duk të jetë i mërzitur nga prezenca e Luizit. Luizi komentoi: "Kur vdes dikush, shkon dhe merret i madhi Zot me të, ishalla në parajsë. Ata që i lë këtu, vëllezërit, motrat, nëna, fëmijët, dashamirët ata e vuajnë. Është e njëjta gjë si me ty, kur je budalla ti ke kryer punë, por vuajmë ne që të kemi këtu." I njohur për humorin e tij dhe spontanitetin, Luizi menjëherë ka sjellë energji të re dhe ka bërë që banorët të qeshin dhe të relaksohen. Shumë prej tyre tashmë presin të shohin se si hyrja e fituesit do të ndikojë në lojë, strategji dhe marrëdhënie të reja brenda shtëpisë. Sipas parashikimeve, prania e Luizit pritet të rrisë tensionet, por edhe të ketë momente argëtimi mes banorëve, duke sjellë një frymë të freskët. Dhe kështu ka ndodhur. Në darkën pas prime-it, kanë nisur menjëherë debatet mes dy banorëve. Rogerti i është drejtuar Luizit me fjalët: "O ti debil o legen, mua mos më prek me dorë a dëgjon? Mua më në dorë mos më prek, se ta tregoj vendin mirë. A më njeh? I ke pas thënë njerëzve dikur, lëre gangsterin jashtë, tani po ta them unë lëre gangsterin jashtë, me mua mos u kap, si brenda si jashtë ta nxjerr shtyllën kurrizore. Dëgjo Bobin këtu, a dëgjon, jo me mua, o bjond jo me mua, mos më prek më me dorë, nuk më provokon dot, kujdes, nëse do të luash, luaj si zotëri që je, mua me dorë mos më prek më." I drejtohet Rogerti, ndërsa Luizi ia kthen: "Je duke e nxirë fytyrën babait kështu." Fisi Sterkaj: "Kam respekt për ju, se ku e keni gjetur këtë? Këta Sterkajt janë të mirë, janë burra, po të them për atë Zot, me R të madhe, deklaroi Luizi nga ana tjetër. Se si do të vijojë përplasja mes tyre, na mbetet vetëm të presim në ditët në vazhdim. Ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar.